Mafiozët shqiptarë kanë kryuar lidhje me eksponentë të politikës dhe interesat e tyre po administrohen nga zyrtarë të nivellit të lartë në duke profesionistë. Thënë kjo nga prokurori komëtari antimafias italiane, Federico Cafiero de Raho, është një këmban e fort alarmi për Shqipërinë. Në një intervjist për njëz 24, de Raho thekson faktin se trafikantës shqiptarë arrin të investojnë para të pista, si brenda ashtu dhe jashtë vendit. Ma, certamente, la è una criminalità sullo stesso modello mafioso italiano. Kriminaliteti i shqiptarë është një kriminalitet që i referohet modelit mafioz italian, ushtron shtron kontrol të territorit, kryen aktivitet kriminal, në ratë të parë trafik droge, nësë më parë ishte përfshirë në administrimin e trafiku të marijuanës, sot meret edhe me kokain, bashk me ndragetën. Kriminaliteti i shqiptarë ka hyrë në një rreth kriminalitetit të lartë, pra një rreth që arrin të investoj para jo vetëm në Shqipëri, por edhe jashtë saj. Arrin të infiltrohet në ekonomi dhe të kryoj lidhje me qëfar do eksponentje të politikës, atje ku si edhe në Itali, dhe viz duke u balafajquar me subjekte që në duke janë profesionist, pra njërës ndo edhe të institucioneve të cilët janë të lidhur me subjekte dhe nivellit të lartë dhe arrin të administrojnë interesat e krimit të organizuar në përmjet kanaleve të infiltrimit gjithmone më të thella attraverso canali di infiltrazione sempre più profondi. Për prokurorin kombëtar të antimafias italiane, trafiku i drograve të forta mbetet aktiviteti kryesori i grupeve kriminale shqiptare. A i thotë se në luftën kundër tyre, duhet jo vetëm reagimi fort nga institucionit lizbatuese, por thelbësor është roli i politikës. Ma il traffico di narcotici sicuramente Traffiku i narkotikëve përbën aktivitetin kryesor të kriminalitetit në këto kuptim është i lidhur me kriminalitetin e ndragerës. Prandaj është projektuar për një treg europian. Këtë duhet ta theksoj gjithmonë. Sot kemi përpara syve një kriminalitet gjithmonë më të vështirë për ta dalluar sepse ai fshihet nën në profesionistët apo nën figura që janë në gjendje të ushtrojnë aktivitet e ekonomik të nivellit të lartë, Prandaj politika ka një rol thelbësor që të ndaloj, pengoj dhe ljargoj në filtrimin e mafjas.